Një deklaratë ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, se Serbia është shumë afër NATO-s sesa Kosova, kanë gjallë reagime të ndryshme në Kosovë dhe jo vetëm. Një zyrtar i NATO-s ka shpjeguar se ku qëndrojnë Kosova e Serbia në raport me Aleancën Veri-Atlantike. Zyrtari tha se NATO vlerëson aspiratat euroatlantike të Kosovës, duke inkurajuar institucionet e vendit që të demonstrojnë fleksibilitet dhe përparim në dialogun me Serbinë. Se përket antarësimit të Kosovës në programin e partneritetit për paqe të NATO-s, zyrtari tha se kjo kërkon konsensus nga të gjithë aliatët. Ndërsa sa i përket raporteve me Serbinë, zyrtari tha se NATO ka një partneritet afatgjatë me Serbinë, bazuar në dialogun politik dhe bashkëpunimin praktik, dhe një respekt të plotë të politikës së deklaruar të Serbisë për neutralitetin ushtarak. Zyrtari shtoi se NATO gjithashtu ndihmon Serbinë të trajnojë forcat e saj për vendosjen e tyre në operacionet paqëruese ndërkombëtare, të udhëhequra nga BE-ja dhe OKB-ja, dhe të zhvillojë më tej sistemin e saj arsimor të mbrojtjes.